unë të shumë s'ni kretë më një thasë. Po në këtë situatë, s'kishtë faj. Na du më ragu, ati përdor ti. Kishe qenë ti, në venin e ti, unë këshu do ishe do isha sjellë. Gjithse si se është gabim, ti shme se cili. Pashë fali, po dy të keni gabim. Edha i ka përdor orez, i ka qitë e kumët, edhe kjo vezën. Dy vi këmë thonë, dy të keni gabim. Çka që kon koment jam? Jo, për më shumë nuk kisha me kurri fare në situatë. Sepse vjen një moment që do ndërpre. Vjen një moment, u çu ragu një që ka shpërdoruar vetë shimat, kishe llaga llaga. E kupton çfarë po them, to tash të përmenin orizin, atëherë gjithë kanë përdor gjëra. Zorfi nuk erdhi në emën. Zorfi erdhi për ata. Ti përdore gjumin mua. Çi ka shpërdoruar shimat? Ejdi. Jo, kupton. Oh, faleminderit, e dëgjon që ti kuptoj. Zorfi erdhi për ata që ka shpërdoruar shimat. Se ofendon. Edhe pse ofendon? Le të shihim para bëj një bisedë me Uzakulën, sepse unë s'di me ulurit. Dakor. E di ti kët paktën. Edhe unë nuk e di, kam qenë 12 ditë ditë të para. Okej, atëherë ta bëjmë kështu. Ne do të jemi shumë. Do ma japësh luksin flas një rrugë? Jo, ma jep luksin. Jo, sepse ke hedhur, ke keq rrugë. Jo, ti tash sa the, ti tash sa the, ta kuptosh gjërat i për herë të parë në jetën tënde. Kush je ti me fol më kështu? Nuk i kuptoj ti gjërat. Kuptoj ti, ç'a bone sot? Nuk i kuptojnë gjërat si janë. Më lër të ta shpjegoj. Jepi. Momentin që kam ardhur, unë kemi qenë atje dhe ka thënë më pula dele. Thuaj si dele, ti, dele, thuj dele, ti dele. Pul dele jo, sa thosh. Unë nuk jam ashtu. Unë nuk jam edhe të marr produkte dhe ti hetë, se kam bërë deri më sot. E bën sot. Një sekond pra. Po, e bëra sot dhe mbaj përgjegjësi. Do më lësh ta thosh. Kështu që i bën këto gjëra. Ta kam thënë, jo nuk i bëj unë këto gjëra. Po. Do ta kuptosh si është dhe si po ta shpjegoj unë apo do të kuptosh atë që do ti. Jepim. Dakor? Pra, filloj atje dhe erdi këtu. Me kë po merresh me mu? Ikëm. Ikëm që atje, erdhëm këtu. Nuk merë zot me ledion. Sa ironike je kur i drejtojsh të tjerve. Sa ironike je. Kur do t'i drejtojsh të tjerve, në me një shëmbulltyr tjetër. Po ty nuk të drejtojmë, jo, se ti je hipokrita. Disa po të dëgjoj, se tani u zhullë, jam duke të drejtuar me shumë vëmëndje. Kur i drejtojsh të tjerve, do më lësh ande ti, do më bësh, do më bësh, dhe flet më pas, e mbylla, vazhdo, vazhdo. A, vazhdo. Hitën dhe në një tjetës, ta këte ju, nuk e kam problem. Unë nuk të përtoj fare të betoj. Nuk të përtoj fare. Më vjen shumë keqë, do le keqë dhe nuk përfitove nga situata, por ri aty. Kur i drejtojsh, gjenje më njërë më të dhe personat të tjerë. I se konë se me ullurit kuptojmë asë gjë. Erdhen dhe personat të tjerë këtu se po bezisës që nga kënga që po këndonte. Erdhen këtu. Një minut, ta shi njëri u nuk ti bezisës nga i këngë? Jo, unë bezisëm nga dele që është thënë, nga pula. E thasot mjes? Po, e këndonte. Dele, pula, generale, ushtarë. Tani ti nuk e ti. Tani, a do të gjosh apo jo? Se ti po thuaj që unë nuk jam në kraun as kujtë. Po duhet ta thuash faktin të ftofët, si ç'është. Si të ftohtë. Si duhet të ftohtë fakti. Me, shiko, me i marr drejtësinë, me marr me ç'është. Me qeni drejt shablon, shablon, duhet i marrësh faktet e ftofta. Po ti sjell faktet. Jo, sepse nëse i ka kënu këngën, është interpretimi jot që i thot dele. A kupton? Provokimi ja ja goja dele dhe është interpretimi. Po interpretimi i yci është. Vetëm i thuj shabon. Një sekond, interpretimi i yci është, që se ka thënë dela. Shiko, unë si isha prezent, por e di që po këndonte. Se flet kur si isha prezent? Po çdo lloj provokimi vlen këtu, sepse edhe ju mund kanë zjerë që shkoj me burra, a do të flasim? Ka bollë pyetje. A do të flasim? Çfarë do bëj unë? Po flas për situatën. Oh, po flas për situatën sot. Po, vazhdo, firë fakt, ta dele. Dhe ti e ke gabim që në momentin që s'ke qenë aty, dhe ti vazhdojnë edhe komentonë. Ta marrë për të mirë që në, sa dele. Ta marrë dhe këtu, dhe ka vazhdojnë prapë, dhe i tash. Jo, po e këndonë dhe i tash. Po. Mos e këndonë me se në mërzite, në lerë rahat, ndaj ndryshuam vendin e rëmë këtu. Edhe vazhdojnë të vazhdojnë po këndonë të. Po. Shkova, e mora besën dhe erë dhe aktu i tash, do të vazhdojnë sa këndosh ma. Po, ta dhe vazhdojnë dhe dele, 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 mo, dele, dele, dele. Po, dhe ti gjithë një mënyrë speciale. Një sekund, ma lërë mua mënyrën speciale dhe dënimin tim. Që e hangrëm gjithë. Një sekund, e kemi ngrenë dhe për ty të gjithë. Dhe së kam ardhë të të kemë të... Unë s'kam thanë që, po qatë tashu kërë kemi hangrëm gjithë. Qa ka marrë kam thanë? Po pra, më falë, isha rëndë. Mosu bëjtë tani leri këto. Unë të erdha të të them ty që pëse pjetë... Së them falë, erdhe musule për dore gjëra më se flegjume dhe më fendove. A të e lëgjën atje ju. Erdhe musule dhe më fendove. Kanë qënë banorët aty dhe ju kam thanë, ju kërkoj në djesë për këtë veprim, se është pa ishë që nuk ishte pa ofendu.
du. Tash, nuk është ofendim se konflikt gjumë, ose na. Mos shif tjerë, tu po flas personalisht. Po, pra, nuk është ofendim se ta shpjegova atje, nuk është ofendim ti thua se ti konflikt gjumë. Ndaj termat. Ndaj termat, se nuk i kupton termat. Ti më kujtim themu. Tani, ke të njëjtin problem me Romeo, se ai nuk i përdor, nuk i kupton. Prapë vën, un po ti kupton termat. Jo, jo, nuk i kupton. Po ti me Romeo nuk sa të ikse qate vezësh, do më njëri. Tani, se ku fjalti ke reaguar për dile, sepse atë nuk kam reaguar. Për Rizi, se Rizi ishte para 10 ditëve zemër. Rizi po ja përdor. Kë duat them? Vetëm kë kujtoj. Dhe po të them, ja hodha këtu. Jo. Reagimi i këtyreve që nuk flan. Pami tash bëjte si puli, tash më qenë se na ke quajtur dhe pula. Dhe, dhe, të lutem, mendova se do t'a te kaloni me shaka, me të qeshë me njërë tjetërin. Dhe t'ma kishte bëra i mua, nuk do t'a kisha marrë fare për ofendim, por do shkoja të lasha dhe nuk do t'a bëja kaq të madhe. Prit, një sekond, hëmo mirë, unë i shikoj si Lediona, unë nuk e di se harova që kisha Romeo, për balë që do të bëj situatë për çdo gjë. E kupton se dhe aty kur e ka pa më shumë të mamat prak! Thank you.